Falënderit, mirë shumë, të që na urtu shumë a mirë është, se atëherë që i në konë. Të i në konë me qëre, asë na posë të rrë kërka, ka shë kema mirë, shpija e rejme të tëna. Falënderit për ati që ka onë një cënë për neve, të bëhë të lullë a gjenetit. Falënderit shumë, për gjithë ata që ka onë. Vjeqë është shpia të ujo, hena dhejrë, hena dhejrë. Qështu? E që të në mesë, he? Po, me stupën, kompia po. Shti më thosë, kompia është me stupën. Ndimë sociale? Po, ma. Ti që me zëtëra me... Tu a je me qëraqe? Po, që komune më bëllë. Komune më bëllë. Ty dhe i shabu apel, veç për një shpi, për ti tërsan, veç. Veç për një shpi, ku shko mundësi, zote shpër blik. Po kam ka me hamoj, da tuk më ka foli njëri që kam. Më ka foli da tuk. Vesh për një shpi mas kështja. Dojnë, vesh për një shpi në zërgjët e dvite, da u ka za të i shpi. Shtir, më jaj dhe kushte. Më zbe më bakon gëmë nga që të verës nga i shumët nga bërë. Vesh nga ka ndori krako munga. Së nga lejke me ipa. Orë këmë në me onë që jau pavuqëra. Shtirë shumë. Ma shtirë se me e tu me qëra u kënë, se këshë në botë. Shalla konë, se shashtë.